Një kafene të vogël në qendër të Vitomericës, Mehmet Bajraj dhe Omer Daqiq takohen pothuajse çdo pasdite. Njëri shqiptar, tjetri bosnjak, por prej vitesh miq në të njëjtën tavolinë. Shpesh qëllit jemi pak ma gjatë lirë, e kërkojmë njoni tjetrin telefon, ku pëpim ka i kafe sonte, për si relax ditës, e kemi një vend që ndrëm ku takuemi rregullisht. Për të, prania kulturave të ndryshme pasuron jetën e përditshme dhe krijon më shumë mundësi për shkëmbim përvojash e idesh. Sa ma shumë komunitete që jetojnë në vend, ka kultura ma shumë, shfaqen mendimet ma të mira, merren punë ma të mira për secili komunitet. Të njëjtin vlerësim për bashkëjetesën e jep edhe Omer Daqiq nga komuniteti bosnjak. Keni ardhur në një vend ku tregohen raporte të mira ndërnacionale dhe ndëretnike. Vitomirica njihet gjithmonë për këtë. Ne shoqërohemi me njëri tjetrin, punojmë bashkërisht, bashkëpunojmë dhe kur duhet, e ndihmojmë njëri tjetrin. Përvoja shumë vjeçare si profesor e ka bindur se respekti mes komuniteteve është kultivuar edhe në ambientet shkollore. Jo vetëm që raportet kanë qenë të mira mes profesorëve të nacionaliteteve të ndryshme, por kanë qenë të mira edhe raportet mes nxënësve. Pothuajse asnjëherë nuk kemi pasur incidente mes nxënësve për shkak të përkatësisë së tyre etnike. Bashkëjetesën e përditshme e dëshmojnë edhe banorët e këtushëm nga komuniteti egjiptian. Me bosnjak, me shqiptar, me tonë kushish ka jena këtu mirë qojmë. Se 5 vite, 6 vite të mëritë, se kum letohen, kum marru shpinë. Me kushin këtu, për shembull, rrim bashk, hajmë bashk, se kena të lashën, këta janë shqiptar, na egjiptianina. Një pjesëtar i komunitetit bosnjak, i cili merret me blegtori, thotë se klientët e tij vijnë nga komunitete të ndryshme dhe se bashkëpunimi me ta është i përditshëm. Kaloj shumë mirë me të gjithë. Pjesën ndërmuese të klientëve i kam shqiptar dhe kaloj shumë mirë me ta. Tashi është shumë më mirë. Në prag të ditëve të çlirimit në Kosovë, Vitomirica vazhdon të ruajë një traditë të ndërtuar ndër vite. Liria t'jap mundësi shumë. Festat e çlirimit komunave dhe krejt Kosovës janë shumë të veçanta edhe duhet me na bashku të gjithëve. Në një Kosovë multietnike, sipas banorëve, liria dhe paqja nuk maten vetëm me përvojë ceremoni, por me mundësinë për të jetuar, punuar dhe ndërtuar